Operacionet për izolimin dhe vënien nën kontroll të vatrës së zjarrit në malin e Krujës kanë vazhduar pa ndërprerje gjatë gjithë natës së shtunës dhe gjatë së dielës. Strukturat e specializuara të emergjencave civile dhe forcave të armatosura janë angazhuar në terren për të frenuar përhapjen e flakëve. Në këtë operacion të gjerë morën pjesë mbi 280 efektiv nga strukturat e emergjencave dhe ushtria, ku 200 prej tyre i përkasin strukturave të emergjencave civile dhe forcave të armatosura, ndërsa 80 të tjerë janë efektiv të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Ndërhyrja është kryer e kombinuar nga toka dhe nga ajri përmes një logjistike që përfshin 21 mjete zjarfikse, 3 helikopter, droni Bayraktar TB2, si dhe 2 dron me kamera termik. Prioriteti kryesor i këtij operacioni ishte garantimi i sigurisë dhe mbrojtja e jetës së qytetarëve, banesave dhe pronave të tyre në zonën e rrezikuar deri në shuarjen përfundimtare të vatrës së zjarrit. Për shkak të përshkallëzimit të situatës dhe rrezikut ndaj zonave të banuara, u evakuuan banorët në zonën e Barabit Luban në bashkinë e Krujës. Ministri i Mbrojtjes Ermal Nufi dhe Ministri i Brendshëm Besfort Lamallari ndoqën nga afër situatën në terren, ku dhe u bën apel banorëve në zonat e rrezikuara që të evakuoheshin. Ju lutem, kemi bërë thirrje vazhdimisht për të bashkëpunuar me policinë e shtetit, për të evakuuar nga shtëpitë të cilat janë pranë vatrave të zjarrit këtu në malin e Krujës. Ju lutem, e kuptojmë që pasuria, prona e vënë me shumë mund dhe me kursimet tuaja të gjithë jetës janë të shtrenjta, por nuk ka gjë më të shenjtë se sa vetë jeta. Lutem, bashkëpunoni me forcat e policisë, evakuoni menjëherë banesat tuaja. Kjo është për jetën tuaj, për jetën e familjarëve tuaj dhe për jetën e oficerëve të policisë, të cilët duan më të mirë për ju dhe familjarët tuaj. Thirrja jonë është vetëm për ju lutem, bashkëpunoni me forcat e policisë, bashkëpunoni me forcat e armatosura për evakuimin nga banesat, ndërkohë që siç e shikoni ne jemi këtu, kemi marrë çdo mas në mënyrë që të parandalojmë sa më shumë për hapjen e flakëve të zjarrit, por jeta juaj është prioritet, jeta e çdo qytetari është prioritet. Ju lutem, dëgjoni thirrjet e forcave të armatosura dhe të policisë së shtetit për evakuimin nga banesat. Ndërkaq, specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë së Krujës arrestuan në flagrancë 73 vjeçarin me iniciale QB, banues në lagjen Abazë të Krujës. Ai dyshohet se në afërsi të banesës së tij ndezi zjarrin për djegjen e një sasie bari. Flakët dolën jashtë kontrollit dhe për shkak të erës u përhapën me shpejtësi në drejtim të malit të Krujës, duke rrezikuar zonat e banuara.